Po në këtë botror në tërësi, kush ka më shumë për të humbur? Mendoj që Argentina. Kampioni janë fuqi. Po. Është shumë, nuk është më e vështirë ta fitosh se sa ta mbrosh titullin kampion. Është shumë më e vështirë. Besoj që Messi me shok do bëjnë maksimumin për ta mbrojtur titullin kampion, po kam përshtypjen që do ta kenë shumë të vështirë. Është një botror me shumë surpriza dhe kam përshtypjen që Argentina do e ketë shumë vështirë. Shumë vështirë, nuk e shoh as në gjysmëfinale. As në gjysmën finale. Nuk e shoh. Po ndërsi mendon i mungon Italia këtij botrori. Jemi mësuar ta shohim atë Italinë duke kaluar fazën e grupeve me vështirësi, që bënte një fazë grupesh ku dion shumë të keqe, një performancë shumë të keqe, dhe në moment që kalonte fazën e grupeve ndronte praf, dhe ishte ajo Itali që fitonte. Mendoj që një skuadër si Italia i mungon botrorit. Jo me lojtar që ka sot, për emrin që ka. Po flasim me ato lojtar që ka sot. Për emrin që ka i mungon. Me kualitetet që ka, nuk mendoj që do bënte një gjë të madhe. Italia është jashtë sepse ka merituar të jetë jashtë. Po. Edhe kështu që nuk mendoj që do bënte një diferencë të madhe.